Mirë, po rikthehemi në studio të ndruar shikues, ju thamë edhe pak minuta më herët në hyrjet e programit që kemi ftuar një mysafire, që tashmë kemi këtu në studio është Dhurata Hoti dhe flasim për librin e saj Eliza dhe tregimet të tjera, një libër që tashmë e kemi këtu në duar edhe për krejt eksperiencën e saj, sa do të thotë e re Dhurata, mirë po ka shkuar në disa rezidenca, biles këtë librin që e kemi në duar edhe që është i fundit, i dyti i autores, se ka shkruar gjatë kohës sa ka qenë në një rezidencë në Graca, apo jo? Jo, këto aku më shkruj në Beograd. A, në Beograd, në rezidencën e Beograd, sot gracit e shohi pak më vonë, po që të qoftë, ja rezidenca që ju një mojnë shumë. Mirë më gjese, falim dhe që më keni eftu. Atër Agroni tha që është një liber i cili është frimzuar, pra ka përmban 13 refime të cilat pra janë frimzuar nga filmat, nga prallat e gjerët të tila. Po te nga u frimzove? Po, tregimet janë të bazume, dhe me thonë, në realitetin tonë, para se të gjitha shmu gjatë, mu ka dokë interesant që kjo koha në cilin nga të jetu që po karakterizohet për ndryshimeve te për të mdoja si sociale, si psikologjike, në ashtë atë teknologjike dhe në nojnën tjetër. Edhe ku mdojsh me gjithë një mënyrë që me marë qëto dhe me rrujtë, se për mu shumë interesant me kalëzu storja, din për nashtë atë për generatat e ardhshme. Edhe, do me thonë, jam të bazume në realitetin tonë kontemporan, po e ka një tendencë me deformu që të realitet, për me surrealizmit, realizmit magjik, ka dhe elementet horori që krejtë të shërbenjë për mu si metafora, për me jo pa aspektit të ndryshme të shëshnis edhe të individit. Nashta si temë kryesore që karakterizon është bota mbranshme dhe ndjenjat kontradiktore. E ta është këto ndjenja kur të ndojme i shtypo se kur nuk i përpunoj i mirë, shkaktojnë evente traumatike që ta një mundën edhe me na deformu realitetit. Kështu që paka shumica tregimeve janë dë bazume me një personaj dhe mënyrën që shë përcepton realitetin, a i personaj të ukonjë ndikum dhe më thonë prej prej tendencave, prej neurozave, traumave të ndryshme, ose dhe tendencës me i shtypë ndjenjat e veta. Pra është një përshkrim i realitetit në formë artistike, por që, se vëllon, ti normalisht e përdo rrëgjumën artistike për me izbërthy ato, po jo që i shesët dhe i përjetën sot. Po, se për mu shumë shpesh, në ashtë, adin, kom tentu me shkru që kam ka pëlqyme, letëzu se që kam ka pëlqyme, po, dhe adin, po me në i realitetin, nëse dojme, po, atire kemi gazetarin, ose dokumentari. E kështu mu ka dokë interesant me ljujt, në ashtë, me elementin e realitetit, dhe që shesha une, me e jopë një perspektiv temen për botën. Jo, këto rëfime i përshruani me realitetin tonë, si duket kjo realiteti jo në si pas tyre rëfimeve? Në është në ditë qka që muna me përmen është që shumica personajëve janë millennials, që kjo gjenerata. Edhe mu mdoket shumë interesant so ka ndryshu bot, so ka ndryshu mentaliteti ose mundësi tona gjatë qëtënve 30 viteve të fundit, po me në 10 viteve, 20 viteve të fundit. Edhe të se cili personaj është to e kemi një mundësi me pas një rëfim intim për perspektivës ti. A është krejt për millennials, a ka dhe gjenzise tjera? Po tani është edhe këto gjenerata tjera, po për perspektivës millennials dhe qaj ndryshimi të për i matë. Po, se kërë e menaj unë e vetë, për shamë qëfar ndryshimet të mdoja ka pas prej vishë dy gjenerata ma përpora, prej nanës teme dhe prej gjyshës teme, qëfar mundësi ka mënë, edhe pse kisha pas që me pas alo ma tjepër, po për menaj ka ndodhë ndryshime gjigante, jetojmë edhe një klesh paka shumë, ashtu një të rënditje pi gjojnave, në anën tjetër internetin nga ka bo mu një pjesë e botës, nga nuk dalojmë për shamu kur gjojmë atë e përsësot një njeri më skojnë matë ljarë këtë botës, po në anën tjetër memoria kolektive, mënyra që shu zhvillu, në menoj që ajo ndikojnë, apet adin e kena një botës, për shamu në është a realiteti jashtë, është bajgi modern, po në shpi përbolëm edhe me gjojna bajgi patriarkoli, që në është a dikush tjetër nuk e ka një. Që është i valjuk të branqme, e se cilit, në formët të ndryshme. Edhe kjo më duket shumë e bukër me analizu. Jëse më një që e the edhe ma herët, edhe në fillim, kuna fillove me nashpiku për librin edhe për të regjimet që i shkruun Dhurata, është që thjesht the që paka shumë po dërë me lanë edhe nëse po të parafrazoj.
një farë dëshmije për kohën, apo jo? Po. Një kohë cilën përjetojmë dhe gjeneratat e reja që vinë brezat e arshëm, kanë me pasë parasyshe dhe kanë me lezu libre, kanë me pasë parasyshe në për çka na kemi kalu në për qëtë periudhë. Ato mëjë vetë me është presu, po, kësha po, se për mu ka qenë knaqësi shumë shpesh me marrë, do me thonë, material, me po që shka njëtu, abden në kohë në atë tjera, dhe më ka mungu në është ta dediku në letërsi në Shqipët, pak të në me qatë sa një, me po së diqka të qësoj kohës. Dhurat, shpesher ndjenja tonat e brendshme, e kryuaj një farë loj realiteti për botën e jashtme. A është edhe kjo pjesë e këti libri, a është edhe kështë e përshkrumatë? Po, faktikisht se kjo është libri dytë dhe të treti njën pjesë një trilogjie. Kom të në tute se cili mu konë, dhe me thonë një farë, me mrina, me hinë koke në personajët, ashtu adin si vëzhgu si në temp një gjendje, ashtu si diqka edhe gjuha në cilën e kumë përdorë, është bajge e thjesht, ashtu, edhe adin ka të nëtu me i përngjo, me zhvesh pisë bukurimeve të tepër, me i përngjo diqka një rëfimi që ja të regon të njesër me një miku të ofërt, ashtu. E, se bashkë të gjuha, adin shta më ndole, dhune, ashtë gju, që pëthonë, a jenë të shkru më në atë formë, në atë stil që të kuptohen prej njerëzve. Pa thëmë të zakonshëm, një lidzusit zakonshëm që lidzonë dhe kuptonë gëgja mirë. Po, është pa pikë zbukërimeve për por, a faktik e shkrimet para se më janë një smi shkru këtë libra, a kumë posë ma shumë tendenca a më kojnë ma poetike, ma abstrakte në është ta. E të kjo e analizëshat... Shumë ma mirë kështu. E analizëshat durimin tamë për shumë para një kohë, sidomos këto social media, telefonat në kanë hupë dhe koncentrimi. Adi kjo është diqka. Edhe une vetë nuk pekom durimin e njejtë ashtu. Plus edhe stili ta shkojnë ashtu ta qatë shumë surrealizm, ko absurd në nëngjarje, kështu që gjuha me në isha adin nuk e toleran, duhet më konë soma e letë, soma e thjesht, ashtu soma e shveshme. Soma e kapshme, kuptushme, po. Edhe pak, edhe vetë u më në isha, nuk e di ka njëherë fjallët e bukra, të që t'ka në ashtu, apo si do mësë të na t'inglojnë, adin i ndo këtë si mi mashtru njënë, për mësë asaj. Që se realiteti nuk është i tjilë, realiteti është flojët për konjyra, po ka njëherë realiteti më të më konë të evër i bukër është ka njëherë. A kanë të regjime dhurata vazhdimësi për shumë pejtë pari dhe i të 13-jën krejtë? Jo, këto funksionojnë krejtë si të ndonjë, po në mendjen ti më paka shumë u konjë edhe si një album, ta është të regjimi por është Lucy Travel, që trajton teme në vizave me një tardë me fanta shkenc, paka shumë me një tardë me tjetër, po në cilën në halosik e në apos vizat në ashta e kumë para shiku. Ja, okej. Edhe ma është për një utim astral që në do më thonë në pamunësit vizave, është një agencion që na qënë ku dojë më shkuna. Këto të regjime, ta është kjo për mu është siftes që me pos një mendjet hopur për një realitet paralel në cilin ku menu që kom kryu librit. Një diska tjetër në është ta që ka influensu punën temet për post librit edhe gjana tjera që jem të shkru është një teori për arketipet, arketipin hije ose shadow personality, në cilin na shadow persona është do me thonë qaj irritimi që e kemi të njerës të gjanat që i shojnë të njerës dhe tjerë që nuk na pëlqenë, po që shpesh mu më në më konë të bazume prej diskofit që na kena mrena nësh. Edhe paka shumë krejt libri është një farë shadow world, një farë bote e hijeve, në cilën frika tona ma të mdoja realizojnë, ose edhe dëshirat, po gjithë me një asim meso është e ki kujdes farë dëshiran se kur të realizohet mundet mos me qenë që shre kena paramenu që shpesh ndodhe dhe në realitet, po këtu i kom jop një qasje pak ma të skajshme, pak ma të ashtë. Dhurat për më ndërlidhe dhe njerë me atë pjesën ku i përmendim ndryshimet më dha që ka ndodhë, jo shumë ka herë në Kosovë, ato ndryshimet më dha sociale. Kemë më shuar në Kosovë të cilët e kam përjetu atë periudën ku nuk kam pas fare rrymë në shtëpe. Duket rrymë a diku në Bajgoraku, në Boleten, falë, ka ardhë diku në vitin 1985, kurse të njëtit persona, sot punojnë me iPhone pa problem. Edhe kjo është një... Shumë interesant. Po dhe po më krejtë që kjo, po më do këtë fasionu, sa atën para do kohë, ishim të diskutu, diqka që është që ka me ndodhe në tarmën, edhe për një moment, atën me nova që kësha posë qëtë me lindë ma vojnë, ose diqka që mi përjetu, po tani, po tani nashta se kësha ditë të dalimin e mandë që po thua. Faktisht, po ndodhe shumë shpejtë.
Shumë shpejt. Te i menaxhen shumë lartë të ardhmes, mundur me ndodhë shpejt. Do opcionet që të kemi me telefon, që tash unë si fmikum imaginua, shtu pa me në jonë telefon, po adin të ndikume për filmave fantashkencet, në fillem kur ndodhë që në nisha adho në si fmi i vogël, ashtu. Për ata thënë kujtë se qëfar po ndrënë, sepse. E pa, jo. Fakte, a komunikojnë tregime tua, dhurata, se nuk janë tregime të një mentaliteti, të një realiteti, për shumë cilin ne jetojmë. Sa do që ti the edhe ma edhe që shkruan për, se më thonë ato temat sociale, cilat ne jetojmë si shoqni këtu. Po ta zëmë, dikush që i lexon në Austri, Gjermani, ku do qovë, dikush i huaj krejt. A i kupton edhe, se më thonë, është brenda këti realiteti edhe atje? Një komend shumë interesant, se një tregim prej librit është përkthy në Gjermanisht prej Andrea Grill, që është një për përkthysëve që më ka pëlqy tepër më të puna asoj, edhe është edhe shkrimtore. E një komend që ka ashtu, tha, kësha mujtë me shkru edhe unë këtë tregim, edhe pse sidomos qaj tregim është për ngjarjen, për luftën, për personat e zhdukur gjatë luftës, po e pa me prej një personit, prej një fëmije që nuk e ka përjetu luftën, që i ka meshkujt të familjes të zhdukun, po nuk e ka përjetu luftën, nëse nuk e ka, nuk e di, tash ka, qaqë sa ka elemente të tonat, autentike, qaqë në ashtu, si me thonja, në kjo pjesa e gjeneratës, tani, kur të është këndvështrimi i këtëmve personajëve, është janë njerës që këshin mujtë mukon pjese gjithë të... Njëm paka shumë dhe tema universal, që komunikojnë letë. Ka shumë kontradita, që ta është që është bazume, mund pëlqenë kontradita, dhe dhe menoj që janë bajgë njerëzore, shumica e njerëzve i kemi. Dhe që ato që ajo njerëzore, ja për mua është tepër, bukër në krejtë format, dhe soj ka njerë dhe në atë pjesën e atë, që do këtë bajgë interesante. Dhurat, ju keni paralimruar dhe një trilogi, apo? Po, jam... E këtë librin e këshu në... Beograd e atë në Gratë. Jam duke punu në pjesën e fundit në Gratë. Si ishte përvoja atje? Në Gratë shumë e mirë, dhe në Beograd ka qenë. Po është interesant, mas pari, më kohen me pas mundësi më u përkushtu veç me një projekt. Me pas hapsinë dhe me pas qatë qëtësi. Ta një diçka tjetër që ka qenë shumë interesant, kur po jeme një vanë tjetër që nuk po ki kujtime, pe ki dhe një perspektive ndryshë edhe për vetë, nëse po mund është mu të distancune, është ta pe atën veçajnave që je haloj lidhne emocionale, është ose që nuk mund është mu kohen objektive, edhe me po, me ndo vetën, me po vetën si karakter, të pak të nune të ndesha me bo një par loje me vetën. Do të me letësh me shkru dikun kur je largë, se sa rrëth familjar me zhurë më me... A më veç të sinë që ishë një qëtësi që nuk krasot në ashtu me zhurmen që kena në Prishtinë ashtu. Jo nuk krasot, po është shumë. Edhe me që dhe në rezidenca bëhen dikone në një vend shumë periferika, po jo nuk i di kusht. Jo, të këto të dy atë janë kohen me disë qytetit, po ishë qyteti shumë i qëtë. Qyteti që? Ishë qyteti që të që shishe regullu me trafiku dhe krejt, atë në fillem u qytet, shumë të kësi e dilë. Se rezidenca të në Bashkë të planifikume dhe me të pyllë për shtu rezidenca, se është një përvojë e mirë për artistin, për këtë që thjeshtë ka mundësi me shku atje. E kisha sugjeru tash në anën tjetër, në është akto nuk janë të përshtatëshme, pëse deri me tash unë kompunu edhe punë 9-5. Tash për në cësirosë nuk po është të përshtatëshme, po duesh me give, me, do me thonë me sakrifiku diçka që më kohën pjesë e kësaj, po për ndryshe, po ka qenë një mundësi shumë e mirë, të kjo rezidenca, në Gratë, se këm pas halo një mundësi ma të madhe se ka qenë 2 muaj, se po të vyjë një kohë ma e madhe, dhe ajo e para këm shkru për një afat rekord, në ashtë ta këtë libri në dytë. Ka qenë interesant me testu vetën, nuk e di a kësha bo prapë, nuk e di a kësha sugjeru se thjesht jëm izolu në ashtë ta për një periud një a një vjetë diqka, dhe jëm konkret kohën të punu, se diqka tjetër që e kësha përmenda, ështu që socializimin, në është ta qaqëso e inspiran shkrimin ose artin në përgjësin të njëjtë në kohë dhe po ta pa mundëson të e dikon më shkru. Pa tjetër që po... Se lakmon me qenë pjesë e grupit, a? Jo, po edhe po hargjove është. është me tregu story, edhe ti tani kur pi tregojnë, që anë atë kështu kur po folje, dhe në është ta një pi arsyeve që ja kom njësë më shkru, ka qenë që si fëmi, unë nuk ku menu që...
që kam njerëz me ju tregu mendimet e mia ose më kanë dok pak çuditshme derisa ja kum nis me lexu dhe kum po që në bot ka njerëz. E ke po që ti dush me shkru. Apo jo. E ke hetu ato. Po, kum pas nashta pe fëmijë kum pas një nevojë me kriju, kum eksperimentu në për gjëra të ndryshme, po tani më ka dok që shkrimi është çajo që më bukur. Jo, është shumë interesant se kanë njerëz duket që për me i ke disa ide që veç ty po duken të rëndësishme, apo jo, dhe mandej kufizojmë veten shumë apo jo. Edhe është goxha guxim. Absolutisht, më duhet shumë guxim. Mendoj që një element të për i rëndësishëm është guximi, sa din me vetë faktin që ti po duket të një mendim i jotë interesant, sa më jash palo zë botës, hala jom të mësu pak me këtë ide të libri parë, jom kohen e friksume në ashta për vdekje për ides që njerës kanë mi lecu të regimet e mija, se në ashta për këtë lojeve të artit letërsia është pej ma intimeve. Ashtu, adin, ose nëse sësësht, tani se di, Dikush të të sija mund aty, për në një form të del në libër, a? Unë mendoj që na kretje në verzionë tonë, jënë gjithka, dhe të gjojnë atë që nuk ka kur gjota, me prej historisë ta, me mendoj që unë e kumë shtivjet, dhe të se cili personaj janë verzionë të mija, për çka mu ka duke dhe arktu se dejti, po me paramenu vete në situata të ndryshme. Ashtë api të soja ka njës krejtë ideja për mua të shkrumit, se realiteti gjithë mu ka duke i pamjaftushëm, ashtu. Durat shkort, ju keni libesh një personifikim i krejt atyre sfidave që ne i kemi kaluar si shoqëri. Cile është mosha e personazheve tuaj në të libër dhe kënë sunani me pasi si audiencë? Mosha është 20-30, personazheve kryesorë se dej ka gjysat e 30-ave, të kësha mujtë më thonë. Po për audienca, nuk e di për kënda që është interesun me... Në ashta për trikish, mujtë më konë ma interesante, po prap me nëjë që nuk kufizohet veç me qatoa, për kënda që është interesun me një fëshëshnin ose njerën. Pa tjetër, falim deri shumë Durat. Durat, falim deri. Edhe përpese këtu 13 regime mundën me u shëndru në 13 filmat të shkurtër, se edhe skenaristën e pjesë në vetë. Po, krejtë për mu janë skica potenciale. Janë skica potenciale, absolutisht, për një film të shkurtër, ose edhe të gjatë, nëse thjeshtë e zërën i pak ma shumë. Po, jam të punu faktikisht në disa të koncepteve për me i realizu. Një film i gjatë jo të veç shpejt po pritit medalja, po jo skenarin cili të ke shkru, po flasim në eras jeder se s'kimi kutash. Po. Falimderit edhe për juve, ka knasim. Mirë, a shkojmë të lajmet ashtë? Shkojmë lajmet, të kemi lajmet u rësetit ashtë, shkojmë, si ndjekim bashkë.